Përshëndetje shikues të nderuar, po fillojmë emisionin debatues të Vlogu. Për sonte kemi zgjedhur një temë mjaft interesante për diskutuar, shikuar nga rrethanat që po mbretërojnë ditëve të fundit në komunën dhe në Kosovë. Thjesht do të shtrojmë pyetjen apo ikin bizneset nga komuna dhe nga Kosova, shikuar nga prizmi i disa ofertave nga vendet fqinje që kanë ardhur për bizneset tona. Për të diskutuar për këtë temë, sonte kemi ftuar Enver Halitin, drejtor i Drejtorisë për Ekonomi dhe Zhvillim të Turizmit, pastaj në gjatë Hasanin, koordinator i Aleancës së Bizneseve për regionin e Ferizajt, si edhe pronarin e fabrikës së stiroporit Kosova Por, Azem Gutën. Unë ju përshëndes, ju falenderoj që keni shpreha dëshmirin të jeni së bashkë me ne sonte për të diskutuar këto aspekte. Zoti Enver, po nisim nga ju. Këto ofertë nga vendet fqinje, po sqaqohet nga Maqedonia, vijnë në kohën kur si në nivel të vendit, por edhe në nivel të komunës, janë shtuar zërat dhe premtimet për përkraje bizneseve. A shihni një konkurrencë jo lojale në këtë drejtim, apo edhe një rrezik të ikjes së bizneseve tona për të aferuar në vendet jashtë të Kosovës? Po, faleminderit për ftesën së pari, Afrim, përshëndes edhe panelistët. Është e vërtet që kohët e fundit jemi dëshmitar të një fushate, të thuaj kështu, të them, nga shteti fqinë, Maqedonia, që janë vërsulër drejt bizneseve kosovare, bizneseve prodhuse, duke jo ofruar kushtet të ndryshme, letësirat të ndryshme, fiskale, mënyrë që të operojnë në teritorin Maqedon, edhe so kemi informata, kështu është themelu edhe një njësie veçantë në kadrë të ambasadës Maqedone që gjindet në Prishtinë, e cila strategji të vetme ka që të bëj fusha dhe të kontaktoj biznesit të ndryshme prodhuese të Kosovës, mënyrë që t'i bartin investimet e tyre në Maqedoni. Kështu... Shikon nga aspekti politika, është kjo që është shumë legale? Unë besoj që është çështje legale për arsye se është një agjencion për promovim në investimeve që edhe Kosova e posedon dhe nuk e pengon asë një shtetë tjetër që të bëj konferencat të ndryshme, promovimet të ndryshme, të mirat të Kosovës, të promovoj para bizneseve të ndryshme mënyrë që të vinë dhe të investojnë në Kosovë. Ne vetëm dy javë të fundit kemi pasur bashkë me kryetarin Sfarqa dy takime në shtetin Zvicran, në dy qytetet të ndryshme, në Lozan dhe në Winterthur, ku kemi bërë të njëjtën gjahë, do më thonë kemi organizuar takime me shumicën e bizneseve prodhuese që janë shqiptar o zviceran dhe kemi paraqitur ofertën tonë si Ferizaj për të investuar këtu në Ferizaj. Kështu që unë besoj që është legale dhe nuk ka asnjë të keqë këtu. Mirë po më shqetson fakti se i është dhënë shumë buj kësaj, për arsye se nuk është në ato faza shqetësuese, për arsye se bizneset kanë leviz edhe nga ana Maqedone në teritorin e Kosovës. Këtu në Ferizaj kemi dikun 4-5 biznese që janë nga Maqedonia, që zhvillojnë aktivitetin mjaft suksesshëm në komunën e Ferizajt, besoj që në Kosovë ka një numër shumë më të madh. Kështu që interesat ka gjithashtu edhe firma nga Ferizaj, nga Kosova që veprojnë edhe në Maqedoni, kështu që lëvizjet unë duhet t'i marrë kështu pak ma shtruar dhe nuk besoj që është në atë fazën alarmanti që duhet të shqetësohemi. Mirë të shohëm që ka hojnë bizneset. Zotë Guta, para emisionit me thatë se ju veç keni qenë dëshmitare disa kontakteve me përfaqësues të Maqedonisë. Çka ata në esencë kanë thonë në ato takime? Unë deshna të lidhna me fjallën e drejtorit. Drejtorin përgjithësi, tha nuk janë shqetësuese. Janë shqetësuese se do të parashtrohet pyetja çka ofrojnë ata. Na e dim se çdo biznes e kërkon atë më të mirën dhe më të lehtën që i jepet. Për shembull pika e parë, ku është si kërkesë, por ata të ofrojnë të thotë hapësira të urbanizume, plotësisht urbanizume për 99 vjetë. Ofrojnë garancion 99 vjetë për ato 99 vjetë që s'ka asë një projekt atë e pare. Do të thotë është një garancion i fërë. Që nuk cënohet projekti i kërse ne, pikreshtu një jam një për përfituzve që shprej dëshirë për mes mjetëve të informimit, të falenderoj kuvendin komunal në zonën e re industriale në Prelez Muazgjerve, në kanë dimu komuna, nuk mu i me thonë që s'na kanë dimu, zot me ndorin e parcela, po në aspektin e urbanizmit, na nuk jem dimu
Kurzgjo, për më stëndë. A sa duhet, po. Po. Na ka një mua dhe në traf të rrymës elektrike, po asa duhet, asa ofrojnë për momentin qeveria Macedonisë. E unë e kishna pas dëshirë që... Ju parcelin që keni marrë në zonën industriare në Prelez, po. E keni marrë për sa vite? Na e kemë 10 me mundësi vazhdimi. 10 plus 10? Po. Kurse Macedonia automatikisht ofron... Në njërë automatika ata ofrojnë kështu, konkretisht kanë qenë bi 3 herë të unë në zyrë. Ata ofrojnë dhe thotë 99 vjetë. E përfitim të parcelës në bazë të vendet punës që i ofrojnë tje. Dhe thotë ofrojnë një, e kërkujnë një ofertë sa vendet punës i hapti. Mandej në bazë që aty në vendet punës ata të ofrojnë një ofertë për 99 vjetë. 99 vjetë komplet urbanizume. Edhe me rruje është të shtetit, edhe me sigurim shtetë nërë. E urbanizimi tërë në internet me fibra optikë, më s'flasmi për kanalizim ujësjelës rrugë, se në që janë elementare dhe thuja se të është pa diskutushme për këtë. Pa ja dhe në fjallin Zotit Hasani, vetëm për më interesan Zotit Aliti, a jenë këto të pa rreqme për komunën tonë? Jo, në besoj që janë të rreqme afrem, për arsye se me ligjin e ri, përdojnë e pronës paluajqme të komunës në shfrytëzim, ligjë ri decidivisht e thotë kështu, që ka toka që ipen nga një vit dhe në 15 vite në shfrytëzim, mirë po ka edhe 15 vite dhe 99 vite. Fjalla vjen dhënja e këtyre parcelave për 10 vite me mundësi të vazhdimit, nuk është 10 plus 10, mirë po është me mundësi vazhdimit. Do të thotë që kjo mund të shkoj deri në 99 vjetë. Nëse biznesi është aktiv dhe zhvillon aktivitetin, zhvillon prodhimin, si pas kriterëve që ka caktu drejtoria, komunë, gjithësit. Në asë një formë nuk rrezikohet që ti mirët e drejta është zhvillimit. Nuk rrezikohet ndërprerja e kontratës ose vazhdimit kontratës. Ndërsa puna infrastrukturës e cjeku Azemi, është të vërtet që Komuna Ferizajt nuk ka arrit që ti garantojnë të gjitha infrastrukturën për cjese për ato biznese që kanë në shfrytëzim ato toka, mirë po me mundësit që ka pas, fjalla vje ka ofru një trafo që ka kështu dikun 18.000 euro, ndihmë këtyre biznese që shumica e tyre janë kyç në trafo dhe ka një furnizim stabil me energji elektrike, dhe këto det jemi duke përgatitur gjithashtu një projekt për tre biznese tjera që janë prodhuese, që janë pak më larg zonës së ku gjendet dhe fabrika Zotit Azem, dhe ne si komun jemi zotu që do t'i ndihmojmë atyre me afrimin e rjetit elektrik, shtyllave dhe rjetit kablove deri te prodhimi tyre. Do t'i kthehemi kësaj çështje kur të flasim në raportin e pushtetit lokal me pushtetin qendror në aspektin e zhvillimit, por deshta nga Zoti Hasani të marrim mendim se sa është informuar alianca e biznese, mos them e alarmuar, me këto trendet të joshjes se bizneseve tona për të shkuar jashtë vendit, dhe në sens, çdo shkuar jashtë, a do të shikuar negativisht, apo ka edhe elemente pozitive në atë afarizëm jashtë vendit? Së pari, faleminderit për ftesën, me respekt veçan ndaj gazetarit juaj, Zotit Demiri, dhe në veçan ti do të dëshiroj ta përgjigjoj televizionin tema në cilin kam qenë disa herë mysafir. Dhe mendoj që është një temë mjaft e qelluar, një debat mjaft i mirë, i cili mendoj që duhet t'i prek disa tema për cilat unë e konsideroj që është qetësuese, jo vetëm për Ferizajin, por mendoj është qetësim edhe për nivel të vendit. Këto probleme cilat sot po cekën aliansa e biznesit, unë vetë kam qenë antar për dy mandate në aliansë kosovare të biznesit dhe jam një prej themeluzve të aliansës së biznesit. E di fare mirë që në vitin 2005 i kemi cekë problemet cilat i ka ofru Macedonia. Macedonia, nga viti 2005, gjitha këto kushte... Se mandonin në mjërë sistematike, në Macedonia ka ofru ofertet e tila? Pa, në vitin 2005, unë e di shumë mirë që në Macedonia për me hapë një biznes 3, i liru për 5 vitën nga gjitha taksat tatimore. Do të të i liru për tatimit në fitim, i liru nga taksat komunale dhe gjithashtu vendi i Macedonisë ka ofruar objekte lokale dhe një ndihmë financiare varësisht nga niveli i investimeve të cilat i ke bo. Kështu që mendoj që në atë aspekt Macedonia është shumë para Kosovës dhe jo rastësisht Macedonia e renditë në vendin e 24 në analizat e të bërit biznes i cilin e bën
Kombit të Bashkume. Ndërka që Kosova ka qenë vendin e 124, tash është në vendin e 86, mos ka poj 86 ose 94, dhe të jemi dikon ka vendin në 10. Ndërka që edhe Macedonia, edhe Serbia është dikon ka vendin 32, Malizia është dikon vendin e 40, Bosna gjithashtu është para neve, dhe të gjitha vendet e regionit janë në të bërit biznes që në shumë para neve. Dhe thëtë nuk është ajo ranglisht e rastësishme, po është e nëzirë për disa prioritete, për disa të dhona shumë të sakta cilat nëzirën ato asocione cilat meren kryesisht me formën të bërit biznes në përvendet ndryshme. Dhe ne fatkeqësisht kemi këtë gjendje tash që e kemi, dhe thëtë kjo ka qenë një alen para 10 viteve që dashna me ndryshuat diçka, mirë po deri tani ne nuk kemi bërë fatkeqësisht kur gjë. Qyteti Ferizaj, se di unë e kuvendin komunal, ka dhanë disa troje, disa mundësi për hapjen e biznesëve. Nuk mjaftojnë vetëm politikat komunale në këtë aspekt. Nuk mjaftojnë vetëm politikat komunale. Do thotë në këtë fushë qyteti i Ferizajit nuk është shumë për të kritikuar se vazhdimisht e diunë që ju ka dalë përballë bizneset që kanë qenë gatshme investu dhe kemi në parkun e bizneset atje sado që tjetë i vogël, thotë kemi në park të biznesit të qytetit, mirë po pa infrastrukturë, pa ato pjesë tjera elementare që duhet me fillu një biznes. Mirë po është për inkurajim dhe unë inkurajoj gjithashtu edhe drejtorin që të vazhdohet edhe matutja dhe këto parcela që jepen për 10 vite si jepet mundësisht për 99 apo për 100 vite se një biznes nuk mund të filloj ose nuk mund të zhvillohet për 10 vite se bizneset dhe duhet me investue miliona euro. Kjo pengjes ndoshtë është ma shumë për mentalitetin investitorëve të mëdhej të huaj se sa atyre vendorë. Po, sigurisht që në këtë aspekt po flasun e për investitorët jashtëm, mirë po ne investitorët jashtëm e kemi edhe mërgatën tonë që është në botën e jashtëme. Ju para emisionet e cekt që ne tani kemi gjeneratën e dytë dhe tretën në vendet përëndimore, cilë është me një farëforme edhe barë se biznesin. Ne nuk kemi ma mërgatën tonë, cilë është marë vetëm me punë fizike dhe nuk ka pas asë një formë tjetër të punës. Ne kemi njerës të gjenata të reja, cilat janë integru plëtsisht në populatën e aty në vendet cilat egzistojnë, edhe ata tani janë barës të biznesin ndryshme në për ato vendet. Dhe gjitha ato biznesin janë të interesum me ardhë me investu në Kosovë, mirë po ne fatkeqësisht ende nuk ju ofrojmë ato që ata kërkojnë. Dhe me ndoj që në këtë aspekt ne duhet me bo një hullumtim shumë matë sakt, ne duhet me angazhu njerës, si nga qeveria, si nga shoqëria civile, si nga komuniteti i biznesit që dalin me informatat sakta dhe ata njerës që janë të interesu me investu në Kosovë të i bimi. Ajo është vetëm një formë për me kriju vendet reja të punës dhe për me zhdu këtë varfrit cilën aktualisht e kemi. Më interesan vetëm të ndëgjojme një zotin Guta, po më interesan zyrtarët Macedonas, a kanë sjell edhe prioritete, kanë bo një selektim të prodhimtarisë, apo thjesht kanë sjell vetëm ofertën e tyre, pandoni orientim? Thjesht prioritetet të në është hapja vendet reja të punës. Dëgjo, kjo është perspektiv edhe gjithë rajonit edhe Evropës, se vendet evropiane ndojnë 10.000 euro për një vend punës, do të përkroje, për një prodhus, 10.000 euro ndojnë për një opjet. A kanë qenë sakë vetën firmat ferizajase, apo kanë bo kontakte në gjithë nivellë në gjithë Kosovë? Jo, ata janë qista dhe drejtore kanë edhe një zyre në kodrë të sakum dëgju në pitë. Të ambasadës e tyre. Edhe në gjithë Kosovën, jo në gjithë Kosovën, ata thjesht po thënë që konkurent dhe të Serbia është eksportuesi ma i madhë në Balkan. Macedonia e kishë vend në dytë në Balkan, dhe ta është po të nëtojnë me i përfitu që të farë kona dhe me përfitu sa mas shumë të që mujnë ata, dhe do të të janë në ofenzivë për interesant. Zotaliti ju i në... Unë edhe pak dështa më lidhë të në zoti që tha. Unë e kam edhe një rast konkret, është të vërtet që kuvendi komunal i Ferizajit nuk është për të kritiku. Së unë edhe në fillim të ashtë që e felin dërej se në kanë dimë. Këtu jena ma shumë për të analizu procesin dhe ku këna mëri, pavarësisht për i po. Po, dhëtë mi se ka ato të mirat të qirë. Natyrisht. Edhe në kanë dimu edhe ka në para dy jove ishmi të kretori komunës shprej ga dëshmerit të plët 100% të amrëna kapacitetit dhe mundësive të minja dhe të kuvendin komunal të aminë dimë. Se ishë të kretorit, pikrish për shqetsime që vinë nga Macedonia? Po, na kemë dhe ja të regumë rastët. Që po keni oferta? Disa përfajsus kemë të firmav që jemë zënën në rejë industriale dhe i të regumë për shqetë rastë. Unë e kumë pas një rast konkret vitin e kalumë një shok jemi pe i Turqis, ishë në pytje me opë një prodhim për prodhimin e penjëve. Një fabrikë për prodhimin e penjëve. E mira asoj fabrike ishë që nuk ishë problemi i tregut, dhe të ta i arke
Arkës i lënë depor dhe shkoi në Turqi dhe në vendet e tjera e kishte tregun e siguruar. Edhe drejtën pyo thamë u shpreh për shkak. Çfarë doli problem aty? Erdhë ai më thirrën mund telefon kështu kështu, unë i bëna ftesë, i thash, e kena pas më herët na si bisedë që shkum përfitu. Edhe kur erdhë aty, ishta më ndërlidhë në atë fjallin që si tha në gjotë, a i tha e zemë për 10 vjetë, tha na nuk mujna banu e kime arritë edhe me hopë, tha me lëshu si prallim, si prallim, tha kë prallim shkejnë atë fullë, tha është dishka shumë i madhë, për këtë gjatë. Ishë në pytje 240 dhe në 209 venet punës më hopë, edhe ma e mira e kësojna që ishë, përveç a hopjes venet punës, ishë si plasmoni ishë i garantumë. Edhe tha a zemë, tha më vjekes, unë tentova, jo, shkojmë të kryetarje, mirë po, edhe kryetari, edhe komuna Ferizajt nuk po kanë kompetenca, të ditë ka ajo e si nuk po kanë atë shumë kompetenca me bëndë. Dhe thotë, këto është fojë, si mas me jetë e pushtetit që ndrërë, dhe më thonë. Bashkë këto, deshta, të ndërlidhëm edhe Zotin Haliti, edhe pse ka pak kohë që keni marë drejtimin e drejtërisë për zhvillim ekonomik, Zotin Haliti, po e shofëm se nuk jenë këtë aspektit, nuk përfundojnë komunë, po automatikisht dalin problemet edhe në nivel qendror. Çfarë mund të bën komuna që të bën presion në pushtetin qendror për të ndryshuar disa aspekte ligjore që toka të mund të jepet edhe në kohë më të gjatë? Është vërtet afrim që thelbi problemet gjinde tjetër kohën dhe ne do të pas parasysh që jemi një shtet ende në tranzicion, këtë tranzicion i Kosovës gjati pak si shumë dhe jemi ende duke u konsoliduar dhe jemi në proces të integrimeve ku të gjithë qytetarët e dinë dhe bizneset që jemi vetëm vend që ende nuk përfitojmë nga liberalizimi i vizave që është një pengesë shumë e madhe të bërit biznes në Kosovë, kur kemi parasysh procedurat të stërgjatura për të marrjen e një vize, fjala vjen për një vizitë, për një takim me një biznes që deri 2-3 muaj do të merresh me marrjen e një vize, ndërsa është menaxhimi i takimeve është shumë problematike. Tjetra është që Kosova nuk është ende në asociim stabilizim, kështu që është edhe një pengesë tjetër. Një problem tjetër është gjithashtu edhe mos zbatimi marrëveshjes CEFTA me shtetet e regionit, sidomos me Maqedoninë dhe me Serbinë, ku ka funksionuar vetëm në favor të këtyre dy shteteve, ndërsa Kosova nuk ka dalë përfituese nga ajo marrëveshje. Respektimin i anshëm ende nuk ka. Është respektimin i anshëm i kësaj marrëveshje, për arsye se ne edhe sot kemi shumë pengesa ligjore për prodhuesit vendor për arsye se shumica e bizneseve prodhuese nuk mund të marrin certifikatën e origjinës, euronishe që quhet, për eksportim në këtyre produkteve në tregjet e jashtme, fjala vjen Malzi ose në Maqedoni, kurse e njëjti prodhues nëse gjendet në territorin serb ose maqedon e gëzon këtë të drejtë. Do të thotë të marrim shembull prodhimin e vajra motorike, ku lënda bazë nuk gjendet asë në Maqedoni, asë në Serbi, asë Shqipëri, asë Malzi, ndërsa kemi prodhues nga këto shtete që importojnë vajin motorik dhe industrial në teritorin e Kosovës me certifikatën e origjinës maqedone ose serbe dhe liruan nga pagesa e doganës për 10% dhe paguajnë vetëm 16%, ndërsa prodhuesi vendor për lëndën e parë të prodhimit të vajit detyrohet të paguajë edhe dogon 10%, akcizën 32 centë gjys për litër dhe gjithashtu të veshën 16%. Kështu që këto janë ato politikat fiskale që e vështirësojnë të bërit biznes, sidomos për prodhuesin vendor këtu, por unë kam shpresë se këto reformat e fundit që pëndodhe në qeverinë e Kosovës, dhe më thënë në Ministrinë e Financave gjithësisht, unë kam qenë pjesë një takimit kryeministit me disa prej ministrave, ku prezent ka qenë edhe Ministri i Financave dhe na kanë informuar me gjitha ndryshimet fiskale, reformat fiskale që do të ndodhen, që janë të përfshira në planin 4 vjeqar të qeverisë. Do të ketë reflektime, me do të ketë reflektime, unë shpresoj edhe besoj me informatat që i kam drejt për drejt nga ministri dhe nga kryeministri që do të ketë lehtësime të ndryshme duke pas parasysh për shkallëzimin e TVSH-s që është fol shumë herë, mirë po nuk kemi pas hapa konkret, ndërsa tani kemi për shkallëzim të TVSH-s që besoj që është për të inkurajuar kjo nismë. Gjithashtu
Një reform tjetër që pritet bëhet është edhe fuzionimi i dogonës së Kosovës dhe administratës tatimore Kosovës me një trup që do të funksionojë së bashku dhe do të ketë edhe reduktim besoj të stafit dhe të procedurave se bizneset do të merren vetëm një institucion, jo dy institucione. Do të pamundson edhe invazionin fiskal. Edhe invazionin fiskal dhe gjithashtu është edhe një ndryshim tjetër që do të ndodhë që dogona dhe TVSH nuk do të vjelen në kufi, me rastin e importimit të modrave, mirë po vjelja këtyre taksave do të bëhet pas shqitjes klientit të fundit në Kosovë. Mirë të ndëgjën, zëtë Jasani, besoj janë lecime, këto lecime janë substanciali si pas jush? Drejtorin, do duhet të ishin sfaqa, aspektin pozitiv më provokoj në mënyrë më të mirë të mundshme në ato temë ku unë jam njëfë shumë i mirë i problemeve, dhe që politikat fiskale janë ato cilat ne si aliancë jemi marrë që 15 vite dhe mendoj që jemi dalë një temë ku njih në pak më kom më të flasë. Unë i përshëndes gjitha reformët edhe më herët e thash cilat i kam ndërmarë qeveria dhe këto masa, këto ndryshime në politika fiskale është dashtë më bo para 10 vite. Edhe nuk u dashtë më ndryshumë dhe është asë para 10 vite, po ne kemi bo si aliancë e biznesit kur është apliku politikat fiskale dhe kur qeveria Kosovës e ka qujtë vehtën si një triumfus shumë të madhë me vetë faktin që të hyrat bugjetore ka rritë me imbulu nga bugjeti vendor, kanë konsideru si një rritur shumë të madhë, mirë po kanë bërë shumë gabime në formulimin e politikave fiskale. Nuk ka qenë gjithçka që ne ta përmbushim me buxhetin, por ka qenë e udhës që të bëjmë politika të mira, stimuluese dhe zhvillimore. Ne deri tash nuk kemi pas politika zhvillimore, ne kemi pas politika konsumuese. Çështja që mbi 80% e tyra buxhetore vilet nga doganat e Kosovës, mendoj që vetveti ju tregon që ajo është një element shqetësues. Gjitha vendet e regionit, edhe vendet më të zhvilluara, perëndimore, e kanë të kundërtën. Do të thotë 70-80% burim të hyrave e kanë prodhimin edhe vjeljen e tatimit nga prodhimi, jo nga hyra doganore. Ndërkaq te ne është e kundërta. Do të thotë ky ka qenë e kundërta e asaj që është dashur ndodh. Unë me kryeministrin kemi qenë për disa vite në alianc biznesit me zyrat dhe gjitha këto tema janë bisedu qysh atëherë dhe mendoj që është një profesionalist edhe i njeh këto tema mjaft mirë dhe unë i uroj sukses në reformimin e këtyre politikave. Mirë po, nuk është situata bashkëkrejt ashtu siç ne po flasim, ka probleme ende mjaft më dha, ka probleme shumë shqetësuese të natyrës të politikave fiskale. Unë e përshëndes edhe takimin e fundit ministrit që i financës që ka pasur me biznesit edhe që i ka ftu biznesit që të japin numra tarifor për lanë të parë dhe për pajisje e që të hiqet doganën ato. Mirë po mendoj që kjo duhet bëhet sa më shpejt, diri sa neve nuk na ka në ikë edhe ato pak biznesi cilat janë të prodhu. Ne kemi një debalans shumë të madhë të pagesave botën e jashtme, kemi dikon 320 milion eksporte, kemi pasë vitin e kalumë, ndërrasht kemi rrëth 2 miliard import. Në thëtë raporti i eksport-importit është dikon 85% në favor të importit. Kështu që kjo është një fakt jashtë zakonisht qëtësus. Qashtja e problemit të dogana dhe të administratës tatimore, unë e kam qenë për dy mandate antari bordit për shqyrtimin e ankesave, një bordi pavarit të melum nga parlamenti Kosovës dhe me dhe që njëfë këtë fush jashtë zakonisht mirë edhe problemet matë ma jënë mu në rastin që doganat e Kosovës shkojnë rrisin vlera her me vene, her pa vene dhe nuk kanë asni regullë se qka ata duhet veprojnë, edhe shkojnë, bëjnë vizita ato që ata nuk duhet me bo, ata duhet me bo administratat tatimore, e qashtin e doganat me bo doganat, mirë po ka malverzimit ndryshme aty si përfitime personale dhe qashtje korupcionit e forma tjera ndryshme, mirë po une përshëndes edhe këtë fuzionim cilën e përmeni drejtori, dhe ata duhet i koordinojnë punë të vetan me zvete, nuk po flasë për qashtje të numrit, me dojë që numri nuk është shumë i madhë ku flasën për dogana dhe për administratë të atimore, mirë po ata duhet jenë shumë madhë profesional dhe të kryinë punën me shumë seriozitet edhe kompetenca. Për ngresë një qështje në base pak hipotetike, por shpesha në opinion flitit për etikën e bizniseve tona, që egzistën një bindje se cikur bizniseve tona jenë mësuar në të zezë dhe rregullimi apo kthimin e binar të një strategjie të qeverisë i frikson ata. Është vërtet ka? Ka diçka vërtet? Është shumë e vërtet kjo që e thoni. 100% është saktë dhe plotësisht pajtuna me konstatimin e juaj se gjitha bizneset, domasdoshmë ato biznese të cilat janë shumë të fuqishme në Kosovë, të cilat me një farë formë janë lider të
zhvillimit biznes në Kosovë janë të lidhuna me institucione, të lidhuna me qeveri, ato nuk dojnë që format, problemet e ndryshme të cilat ata hasin që ti zgjedhin për mes institucione konkrete të cilat punojnë për ato, për mes asocione të biznesit, që është alianca e biznesit, oda ekonomika, se oda tjera, se na kemi mjaft asocione të biznesit, mirë po ata shumë malet i zgjidhin problemet ku i kanë njerëz të vetë në qeveri. Edhe mendoj që kjo nuk na qenë shumë për para, problemet duhet të shtrohen edhe duhet kemi parim të njëjtë të zgjedhjes për të gjitha biznesin. Nuk duhet të zgjidhim problemet me dy kode. Njëri tjetë një formë zgjidhjes probleme tjetë për kompani të cilat janë afër institucionit qeverisë dhe forma tjetër për ato kompani të cilat nuk kanë as pak lidhje me institucionet, mirë po që janë paguar shumë të rregullt, që janë punëtor shumë zellshëm edhe që paguajnë tatimet dhe taksat qeverisë Kosovës me përgjegjësim më të madh. Kështu që duhet trajtohen në formë të njëjtë. Edhe mendoj që ajo që në Kosovën përpara. Ne duhet ta zhdukim njëra për gjithmonë formën e zgjidhjes probleme në mënyrë vetanake. Problemet duhet të zgjidhen në formë të përgjithshme. Mirë, zotë Guta, këto reforma që ka fillu qeveria duken pak sa ma shumë administrative. A prekin edhe në sens funksionimin e biznesit? Po sigurisht i prekin, po sigurisht punë e qashtja e të vëshës, do të ne jemi, me sa di unë jemi para pagus të vëshës të vetëme në rejonë edhe besa edhe në Evropë. Unë zdi që ka një vend tjetër në Evropë që para pagun të vëshën, do më thonë është aje farë e raumja e porë që shme thonë ti në momentin që të vjenë mallit e para pagunë, mas nejtën janë shumë rëzi që aty mund më bënë damë 10 milion dhe sporë kërkur së përgjizje të... Shumë dërhyri në proces më të kjetë. Nëse vazhë zote që kjetë bëhot, po është e mirë se ordën. Për neve prodhus, po se qërështë, është e mirë se ordën një vendimi tjilë, që po shpresojmë ma në fundë, ma në fundë që dishka të hënë binarë dhe ta me ratë rrugën e... Po, ordëra, zotarit, po? Temën që e cikup ma herët sot Hasani, është e vërtet që është një problem në vete edhe ekonomia informale këtu që zhvillohet në Kosovë dhe sidomos në bizneset e vogla. Në bizneset e vogla, mirë po qeveria, besoj Ministria Financave ka menduar për këtë punë dhe me zvoglimin e pragut të vëshës, unë besoj që shumica bizneset të vogla do detyrohen që të futen në deklarim vullnetar në sistem të vëshës. Por shumë arsye shmangjes po mendoni po. Është mundësia shmangjes, domethënë sidomos ka qenë numër më të madh të bizneset e vogla, për arsye se janë bizneset e vogla që bëjnë aktivitet, ushtrojnë aktivitetin e tyre në shitjet me pakit, ose janë biznese individuale, kështu që edhe në Ferizaj, fjalla vjen shumica bizneseve janë dikun 9.194 biznese individuale janë, do të thëtë, në komunën tonë. Në komunën e Ferizaj që janë të regjistruar, dërsa totali i bizneseve të regjistruara janë 10.241 biznese. Do të thëtë që shumica e tyre janë individuale, që janë me numër të vogët punëtorve, që mirën shumica atyre me tregti, një shumicë madhe dhe nuk janë deklaruar të TVSH-s dhe mundësia e informalitetit është më e madhe te këto biznese. Ndërsa zvoglimi i pragut të TVSH-s unë besoj që do ta zbutë sado pak, do t'i vëjë në kontroll edhe këto biznese të cilat do të jenë deklaruar të TVSH-s dhe çështë dash më herët me fuzionimin e administratës tatimore me dogonën e Kosovës, besoj që do të jenë kontrollat më të shpeshta dhe besoj që do të jetë një kontrol më të madh. Kemi parasysh se efektet nuk mund të më qenë shumë të shpejta për arsye se ky fuzionim do të zgjatë 3 vite, nuk do të ndodhë shumë shpejt, mirë po pas 3 muajve do të thotë si pas deklarimit të ministrit do të fillon faza e fuzionimit dhe besoj që efektet do të shihen në vitet në vazhdim. Me një fjalë zotëriti, ju po mendoni që në këto ndryshime apo kjo pjesë e reformës të cilë kushtimi është nuk është vetëm për efekt administrativ? Jo, nuk është vetëm për efekt administrativ, është një farforme edhe mbrojtje të bizneseve, do të thotë që kanë qenë të rregullta në deklarimet e tyre dhe nuk kam qysh e them ma herët edhe ty që të kenë një grua dhe një dashnore, të mbajnë dy parë dokumente, një parë dokumente për administratën të atimore për deklarim dhe një parë dokumente për vetën e tyre. Shtu që kjo është edhe synimi i qeverisë Kosovës dhe i planit të ri,
Me këtë qëllim do të ketë edhe është heqë edhe monopoli i furnizimit për arkat fiskale që ka qenë një monopolizim në dy ndërmarje, njëra ndërmarje gati thuaj se 60% tregut Kosovës e ka pas monopol në furnizimin e tyre, tash që është heqë do të thotë monopoli tyre dhe do të ketë më shumë kompani që do të bëjnë furnizim në arka fiskale dhe... A do të zgjatë kjo periudhë kur do të jetësuan apo do të startojnë kjo minjerë? Jo, këto reforma do të vetëm se kanë kalu në qeverinë e Kosovës dhe Komisioni Parlamentar për Buxhet e Financa i ka dhënë dritën jeshile që të procesohet në kuvendin e Kosovës dhe në momentin që do të aprovohet në kuvendin e Kosovës, unë besoj që me rishikim në buxhetit në muajin qershor veç do të japin frytet e para, besoj këto ndryshime fiskale që të ndodhin. Zotë Asari, këto ndryshime a janë të fokusuara apo e kanë për objekt më shumë ndërmarrjet vendore, apo kjo në sens lehtëson me të njëjtin kriter edhe ndërmarrjet apo kapitalin e jashtëm? Kryesisht që ka të bëjë me kompanitë vendore dhe me kompanitë e vogla, mirë po... Nuk ka reflektimet e bizneset të mëdha, mirë po në dëshëroj të kujtoj zotit drejtar, zotit e mëdherë, sigurisht që edhe ky e din, që edhe në shtetet më të zhvilluara perëndimore, në shtetet e bashkuara të Amerikës, bardhë zhvillimit ekonomik janë kompanitë mesme dhe kompanitë vogla. Do të thotë ne duhet kemi një qasje shumë pozitive ndaj këtyre bizneseve. Dhe bizneset individuale janë bardhë zhvillimit ekonomik. Se në rend para ata sigurojnë ekzistencën për familjen e vet. Ne kemi dikon konsiderohet se kemi rreth 40% të papunësi. Rreth 200.000, 300.000, 3 presin dyrt e institucionit qeveritare që për një kërkesë, për një nevojë elementare cilë është punësimi. Do të thotë kush ka drejt kushtetuese, drejt njerëzore, drejt humane është që të ketë punë. Ne nuk mujmë asa ta mja syru, kështu që duhet të bëhet reforma, dhe që reforma shumë matë majhë duhet të kemi në sektorin e bujqësisë. Bujqësia është një për sektore cila mas shumë të akumulon të papunë edhe qmimi për një të papunë në sektorin e bujqësisë është shumë majhëllë, kështu që është kosta e hullët edhe mendoj që ka potencial mjaft të madh, ne e dimë që jemi marrë edhe më herët me bujqësimin. Në këtë aspekt kemi shumë përpunues të produkte bujqësore. Nuk kemi përpunues edhe ajo mendoj që duhet të rifillojmë. Kosova është një prej parakushteve cila krijon vende të reja punës. Mirë po, dashta pak edhe ti ritheksoj zotit Enver që ne kemi edhe burokracinë, ne sigurisht që nuk kemi ardhur të vetëm të lavdohemi se gjendja ekonomike e Kosovës është mjaft e rëndë. Jemi sigurisht vendi më i pazhvilluar në Evropë, jemi ndër vendet që kemi papunësi më të madhe, kështu që nuk e kemi gjendjen mjaft mirë. Mendoj që kemi birokraci edhe në nivel komunal mjaft të madhe, kemi situata të ndryshme që njerëzit nuk kryjnë punë ashtu siç duhet, sidomos kur është në pyetje biznesi edhe çështje tjera të afarizmit, të cilat nxisin zhvillimin ekonomik, njerëzit ende nuk janë të vetëdijshëm që një person i cili shkon me kryer një punë, ai në mënyrë direkte apo indirekte e stimulon edhe ata se në fund fundit ai paguhet prej taksave të qytetarëve, prej taksave të cilat i paguon komuniteti i biznesit dhe një dukuri tjetër negative, të cilën nuk dëshiroj ta theksoj sigurisht që e din edhe drejtori, është çështja se kemi ne dokumentacion mjaft të vështërsuar për me nxjerrë, me hap një biznes, për me zhvillu një biznes, deri të vjen të hapja biznesit, ka shumë procedura të cilat duhet mu kalu që nuk është çështje, edhe mu ajo çështja të bërit biznes që e cekëm më herët renditje. Zotë Jasoni, si aliansa, a kemi parashtru ndo një ndo një... Kemi parashtru, kemi qua shumë forma, kemi qua shumë zhidhe, si duhet zhidhen. Mendoj që ka qenë element pozitiv i qeverisë kalume që ka mundësu hapjen e bizneseve edhe në përqendra komunale, mirë po nuk është vetëm hapja e biznesit një kusht që me pas sukses në biznes. A kanë funksionu ato qendra si duhet? Po, mendoj që saj për këtë hapjes jënë të funksionu dhe është në qofse dikur ka qenë 20 ditë për me hapë një biznes, tash brenda javës, pej 3 dhe 7 ditë, mendoj që bëhet hapja një biznesi, mirë po ka mjaft vështërsi tjera. Gjithashtu unë përgjigjoj ministrin e financave edhe për heqjen e borxheve deri në vitin 2008, edhe pse ka thashë thënë me ndryshme nga shoqëria civile, nga analistë, ka vështrime ndoshta, ka vështrime ndryshme. Po mendoj që ajo është një parakusht më i mësuar njerëzve që tecin përpara. Po, se përket qendrës komunale të rrezikimit biznesit. A vërtet janë procedurat e komplikuara zonë? Jo, unë them që janë shumë të thjeshtuar tashti, që përmendë zoti Hasani. Nivel qeveritor, do është licencat e ndryshme janë procedura pak më të stërgjatura. A mund të ketë komuna një rol
Komuna vetëm mund t'i adresoj shqetësimet, po, mund t'i adresoj, do më thonë, shqetësimet e bizneseve, dhe unë me këtë rastin kurajoj të gjitha bizneset e komunës Ferizajt, që të drejtojnë e drejtojnë e zhvillimit ekonomik të komunës Ferizajt, se unë jam i gatshëm që t'i dalë ndim se cilet me mundësi që ka komuna Ferizajt dhe t'i adresoj ato probleme, ato shqetësime edhe në instanca më të larta. Unë po tentoj që me marrën e kësaj drejtorie të ndroj edhe logjikën e ofrimit të shërbimeve që i takojnë qytetarëve dhe bizneseve të komunës Ferizajt dhe ne nuk po rrim aty vetëm sa për të thënë, mirë po inkurajoj që të vinë të gjitha bizneset për çdo shqetësim që kanë lidhur me procedurat, qoftë edhe në drejtori tjera të kuvendit komunal se unë do të jem një zë i tyre dhe do të shtyj në realizimin e të drejtave të tyre që kanë të bëjnë me shërbimet që kryen në komunën e Ferizajt. Gjithashtu drejtoria e zhvillimit ekonomik ka hartuar në bashkëpunim me Universitetin UBT dikun 60 projekte, plane biznesit të cilat po presin për donatorë të ndryshëm, po presin për biznese Ferizajase dhe të huaja që të vinë dhe të investojnë në komunën e Ferizajt. Zotë Alita, konsideroni që bizneset janë të informuara për këto projekte? Shemë, zotë Guta, e dini që janë 60 projekte dhe a mund të ndërlidhën ndonjëni për shembull me fabrikën tuaj? Unë kemi bërë publikim në tyre dhe në vazhdimësi po i publikojmë këto 60 projekte që janë. Unë kam një listë prej 20 bizneseve që janë lajmëru tashmë për marrjen e parcelave, për të realizuar këto biznese dhe në seancën e ardhshme unë besoj që do të jetë lista me parcelat që do të hedhen në Ankand në mënyrë që bizneset të konkurrojnë për marrjen në këtyn e parcelave dhe po shpresoj që me procedurat të përshpejtuara do të japim ato prona në shfrytëzim dhe do të fillojnë bizneset në ato parcela. Unë më inkurajon fakti se ka një audit që jam në këtë drejtori dhe të paktën 2-3 biznese në ditë i kam me ide konkrete, me plane konkrete që vinë në drejtorinë e zhvillimit ekonomik dhe unë besoj që muajve të ardhshëm do të jemi vetë dëshmitarë. Çka kërkojnë ata? Tokë, domethënë parcela nga komuna Ferizajt që ka disa parcela për dhënë në shfrytëzim dhe gjithashtu kërkojnë edhe plane biznesi që komuna Ferizajt ja mundson bizneseve të ndryshme në bashkëpunim me Universitetin UBT që ekspert e atij universiteti përgatitin edhe buxhetin edhe planin për investimet për idenë që kanë bizneset dhe pagesa është nga komuna Ferizajt. Duhet të shkojë jashtë vendit. Në ndërkohë? Jo, deri më tani, unë që shëtash jam një javë ditë në këtë drejtori, deri më tani jam inkurajuaj me anën pozitive të bizneseve që janë të interesuar të investojnë, si shumica tyre inkurajuaj në faktis që janë në prodhim dhe në agrokulturë, ku veç më tani kemi një biznes që është interesuam në të investoj në kultivimin e mjedrave, që është një investim deri në 2 milion euro, ku do të bëjë edhe një fabrik për prodhimin e langjeve, që është janë procedurave që të regullimit dokumentacionit. Gjithashtu me datën 14... është i jashtëm apo vendor? I vendor është nga Ferizaj. Gjithashtu kemi me datën 14 prill do tjetë edhe lansimi një projekti që është bashfinancim me CDF-in, organizatën CDF, që do tjenë përfitus për punus të drunit të komunës e Ferizajt, ku do të ipen makineri CNC dhe do të ndërtohet një salon ekspozus, mënyrë që të gjitha bizneset prodhuese të drurit që janë komunë e Ferizajt do të përfitojnë nga ai projekt ku vlera e tij është dikun 550.000 euro dhe me datën 14 prill do të bëhet edhe lansimi zyrtar i atij projekti. Gjithashtu këtë ditë do të bëhet një konferencë dhe do të bëhet lansimi i një projekti tjetër nga një kompani gjermane Unitas Energy, e cila si pas planifikime dhe projekteve që i ka dorëzuar në komunën e Ferizajt, në gjithësisht në drejtorinë e zhvillimit ekonomik, do të jetë një investim për 21 milion euro që do të bëhet prodhimi biomasës, do më thonë për energji, e cila i ka përfunduar të gjitha procedurat dhe tashmë ka hapur edhe kursin e gjuhës gjermane, e cila ofron gratis për të gjithë të interesuarit, mënyrë që të përfundojnë kursin e gjuhës gjermane, pastaj do të kenë një trajnim në Gjermani dhe do të kthehen për të punuar në Ferizaj, do më thonë në Kosovë. Dhe ky projekt është gati, veçfaqja veç është hap, kanë filluar të interesuarit të aplikojnë dhe me besoj që me datën 15 prill. Nuk është tjera parë që jenë afruk si
projekte dhe kësi ide, por mirë po disa për tyre fatkesish ka ndështuar. Oh. Edhe të investitorët Gjerman, në opinion, ka ende pak pa qartësi. Ku do të shitet kjo energji, bioenergji, si do të menagjohet, a i ka hjek gjitha dilemat komuna në raport me ta? Unë besoj që po, se kemi pas një fat jo të mirë me Kosova Gazin, sa i përket investimeve të uaj. Ja, kemi mendu që ata të bëjnë prezentimin edhe para po, pa vendit tjetër, komunal. Po, pa tjetër, ato do të bëjnë investimin, është një projekt serios dhe nuk kemi të bëjnë me një kompani fantome që nuk kam pas as adres, as numër kontakti, po ka qenë një kompani fantome. Kjo është një kompani që ka rjetin në për Evropë dhe i kemi referencat në, që i kanë dorzu në kompanit shumë të mëdhaja gigante gjermane që kanë përfundu projekte dhe sot janë realizus të shumë projekteve në Gjermani. Do të thotë është një kompani serioze që unë shpresoj shumë dhe aq më pak nuk më shkon mendja të besoj se është të hedhim një paralele me Kosovën. Tu rol tjetë ashtu urdhëra, zoti Sami? Qësë mu në pak mu kyshë, unë nuk e përfundova këtë ato qashtjën e marjes dokumentacionit në për komunat, dhe nuk është qashtje vetëm e registrimit kompanis, është qashtje nxjerrjes lejes për tokën, qashtje nxjerrjes lejes për kyqen kanalizim, për kyqen elektrik, dhe është një varg dokumenta që letë, këtu nuk i kom që ti thënë gjitha, po është një varg dokumenta që letë nuk kryhen për një ko shumë gjatë. Qashtje në kësaj kompanisë Gjermane, ceku drejtore, unë kom pas një dy takime me ta dhe unë besoj që 100% atë shka ta drejtore është ashtu. Edhe nuk kom as një dyshim që kjo nuk do tjetë, mirë, po vetëm po du me ja rikujtu drejtore që ata që 5-6 mu jenë Kosovë dhe të vrapu mas dokumenta, sa në Ministrit Zhvillimit Ekonomik, sa në Ministrit... I kanë shprejtu ankesat? Po, unë i kom bisedu mirë, pa ta jenë të knashën dhe rritash me trajtimi që ju bëtë në Kosovë. Do të kanë pasën, kanë hasën, sidomos kanë shprej, mundoj me thonë publikisht që kanë shprej një qasje shumë pozitive ndaj kryetarit komunës dhe bëgjësi ndaj organeve komunale këtu në Frizej. Dhe më ndoj që është një verg i dokumentave tjera, sa në Ministrit të Ambientit, sa në Ministrit ndryshme cilat duhet ata, ende licencën nuk e kanë marë për këtë punë dhe jam shumë mirë informum që nuk e kanë marë mas 5-6 muaj punë administrative, këtu që nuk mund të theme që këto punë në Kosovë zjedhen shumë letë. Unë e para disa viteve, unë pas një kompani zvistrane për prodhimin e thasve, edhe ka qenë, unë da shumë i knaqen me ato që unë e ju këmë ofru si personalitet që ka këmë ofru e hullumtimin e tregut e gjitha gjatë që ja i ka kërku. Mirë për kur ka shku në Zvicër, është pytë nga qeveria edhe kanë marrë informata për ambasadës zvistrane, ata i kanë thonë që edhe 5-10 vite në Kosovë nuk ka kushte me investu. Në thotë, ne nuk kemi një simpati shumë të madhe në vendet e përëndimit që kryojmë shumë kushtet mira. Po, do thotë, këto janë ato problemet cilat ne diri tashi, me një farforme, disa i cekëm, disa sigurisht nuk i kemi cekë, po, ne duhet, do thotë, punojmë endë, duhet një punë shumë e madhe që ne t'i joshim, edhe investitorët e huj, po, ne në rëndë parë duhet kemi kushtet edhe për këta vendorë që i kemi. Të ndalë, po, ordro, zotë i buta, pash? Jo, dishtë të ndërlinë. Si mund të kesh reputacion të mirë kur ta zonë një partner i jemi ose dikuj tjetër që lënë prezent në fabrikë kur të nëllë të rrujma pa paralemre. Unë pikrish dhe ishta mundërlil pak edhe të nështë asë seki në temë ose në kështë në pasë që më paskonë në një profesu si kecit se rrujme... Shqecimi mund të ngrisën, shqecimi pengesë në afalizim edhe problem kërësër e kena qështje në rrujmes elektrikë. I vetëmi vend është Kosova që ta nëllë rrujmen elektrikë pa paralemre. Besoni më bo me orë në fabrikë me po, është të mera. Trishtu është shka këtan, janë do mësine si komplikuan 3-4 orë, dush me dërë me punu me thaj. Edhe, asë nuk paralajmërin, asë nuk... Por ma keq mund të këtë pasojë... Do thotë nuk i kur farë përgjësie, kurse nonën tjetër ata kërkojnë deri një herë barazimë se vinë me ta shkyqë rrujme në elektrikë. Të kërsnojnë, nëse 2 herë nuk i ke pagu si fabrikë të azomë, si biznes, më të bon shkyjtë që të rëmjës elektrikë, në nëmë tjetër asë një përgjithësi nuk ka. E tash ku ki me posti një simpati ose një vullnet më orë me investu kërën me këto se në balafaqosh. Vetë procesi i privatizimit, mendoj që është mjaft kritik edhe me shumë vështërsi, me shumë probleme, mendoj që edhe privatizimi i kekut ka gjithashtu pasojat e veta dhe mendoj që gjendja nuk është përmisu, nështë është edhe me e keqës e para privatizimit. Kjo është qështë në vetë, nështë në që më të debatojmë do njëherë tjetër. Dytë rejarë këna po të ndërpremi gjatë ditës, heshë më rejarë, sërës e bjetë. Nështë qështë e hullumtimi tregje financiare, kënë këtishtë qështë e në bankav që përmenëm, duke të para emisionit. Me një formë bankat
duhet jenë zhvilluës të ekonomisë, duhet jenë në favor të zhvillimit ekonomik gjithdo vendi. Tash bankat e ne jenë vetë vetë ju në paracitë si pengu zhvillimit ekonomik. Bankat kanë mjetë financiare, pe atyne mjetë pe qytetarve tanë, pe depozitave qytetarve tanë. Dhe ato depozita bankat mundën deri 70% me shfrytëzue për dhanje kredive në forma tjera. Po që kredit janë shumë me normat lartë të interesit, ata tani edhe nuk japin kredina. Dhe thëtë kemi edhe aty një kuadrë mjaftë birokratik i cili nuk është shumë fleksibil në këtë aspekt. Edhe une jam me një kompani londineze nga Londra të bisedu që të bëjnë të hullumtojnë qashtjen e tregjeve financiare, kemi ne 1 miliard e 200 trustin e sigurime pensionale të pashfrytëzuar, plus atë mjete janë dikun në për bankat. Asa një përfshirë, në për bankat ndryshme. Macedonia ka politika tjera, shumë atë banka. Shumë atë mira. Disa për bankat që janë të afërojnë dhe bankat komerciale, bankat komerciale dhe bankat primare në Macedoni, në Shqipëri edhe në Serbi, mund të them, kanë kamatët me interes shumë atë dikun me 5-6%, edhe ditë se ato e kanë valutën nacionale në dinarin ose lekun Shqipëni, ka atë edhe një loj devalvimi, dhe thëtë në vetë 2-3%, që dhe thëtë për 2-3% i ullat të normat interesit. Nërkash normat interesit, normat interesit të ne e jënë 12-13%, është edhe më të larta, më ndej kemi pas para 2-3 viteve dhe mbi 15%, kemi bizneset cilët i kanë marë para 3-4 viteve, ka matë ato kredinat me mbi 15%, tash jënë edhe ato kanë vështërësi, kanë pengesa me këty, edhe kompanit kur bojnë një kërkes për me marë edhe një infuzion për me arë dherit e te kalimi problemi, vështërësive në biznes, atër hasën vështërësi, bankat nuk u dalin përgjith, mu për atë arsujë se kemi një staff menagjus, mjaftë birokratë edhe nuk është shumë i afert me biznesin, janë shumë autokratë edhe në formë shumë strikt e japin ato farë kredinë, ashtu që me dhe që ka probleme të ndryshme edhe mu për atërësugje kemi këtë situatë që fare kemi. Nëse më ndërlidhëm, nëse bani një analizë biznesës që janë shu, kontributin primor ose kontributin kryesor për shurje në këtëre bizneseve e kanë bankat. Unë e këmë pas rast me dhe pasi kam punë me Gjerman edhe regullisht vinë të onë, ata përthojnë kur pjo spjegujmë nëse, nuk janë banka, këto janë institucionet fajdëgjive. Edhe fakti kështë është nuk janë banka, nuk flitet për banka. Mandej, kur është pytje prodhimi, ne duhet kemi një greqë periode 2-3-5 vjetë. Ashtë të lesim pak i ranë që nuk i kemi një përfasus banka. Në është të lesim i ranë, në është të tinglon ranë, po është aje që po të thamë. Në thash, 100% për firmat e falimentume, aty kanë kontribu banka. Me shumë përgjësia thëmë që bankat nuk janë funksion të zhvillimit ekonomik. Aja është konstatimi asociacione shumë atë larta të biznesit që është edhe alianca e biznesit. Shtetërore që bizneset mos ndjen të vetmura në këtë rrugë. Pajtojmë plëtsësht me zotin Hasani që dhe tha që bankat dhere mësët nuk kanë qenë, dhe më thonë, nuk kanë qenë në funksion të zhvillimit ekonomik të bizneseve në Kosovë, veçantinë, Ferizaj. Mirë po, kemi hapa konkret, më besoj, kemi hapa konkret që edhe Komuna Ferizajt, kryetari Sfarqa, sot dhe tha me një intervistë, që do të tenton që me rishikim të bugjetit të ndahet një fond dhe të merë një ofert nga të gjitha bankat komerciale që funksionojnë Kosovë, njërë që të ofrojnë kredi, sidomos në fushën agrobiznesit, po Komuna Ferizajt do të mbulon kamatën për ato kredi që do të ipen bizneset si ndim direkte financiare Komunës Ferizajt. Gjithashtu, Qyshe Ceka, më herët edhe në takimin me Ministrin e Zhvillimit Ekonomik dhe Tregtinë e Industrinë dhe të Bujqësis, ka zotime që janë përfshin në planin qeverisës, gjithashtu edhe ministrit përmendura që do t'japin këtësolloj mbështetje për bizneset e ndryshme mënyrë që të jetë kamata, do të jetë barë e ministrive përkatëse dhe bizneset të detyrohet të kthej vetëm krytë e malit. Dëvonë, zotë Aliti, në që ose ndëllime me fillimin e misionit shikuar nga këto gjithat që i hatë ju silicime, bizneset të orë nuk kanë që ka shikuar
e drejtim të shkupit? Jo, unë inkurajaj që të vazhdojnë të rinë, të veprojnë këto, sepse Kosova, po besoj që da deshëm ose s'deshëm për shqet nga integrimi evropian, dhe unë besoj që procesi i liberalizimit edhe i vizave dhe procesi integrimit dhe asociacion stabilizimit do të vroj kushte më të mira dhe për të bërët biznes edhe në Kosovë, dhe problemi tjetër, ndoshta nuk janë vetëm këto burokratike dhe procedurat, po një problem besoj që shqetson se cilin biznes, sidomos ato prodhues, është mungesa dhe profilit të punësuarve që mungon jashtëzakonisht shumë në Kosovë. Kemi shumicën e biznesve që janë më specifik, që kanë problem edhe për profilin e punëtorëve që nuk gjenden në Kosovë. Dhe kjo ndoshta është shqetësimi më i madh për institucionet arsimore, të cilat nuk po prodhojnë kuadra adekuate në mënyrë që të absorbojnë tregu i punës në Kosovë. Zotë Asani, vlerësoni si fillim të mbarë këto? Po, pa dyshim që është inkurajuese, edhe unë juroj edhe institucione lokale edhe qeverive, gjendjen e kemi mjaftuar, mendoj që është jemi në 5-12 që ne të ndryshojmë diçka, por ndryshe nuk mund të presim pasqyrinia jonë do të ikë, ajo që na ka ndodhur këtyre ditëve. Dhe mendoj që duhet çdo gjë të bëjmë në funksion të zhvillimit ekonomik, në funksion të perspektivës rinisë sonë. Dhe mendoj që duhet patjetër të ndryshojmë diçka. Zoti Guta, këto ndryshime të qeverisë vijnë në momentin pikërisht presioneve maqedonase? A mund t'i ndalim të presion? Unë nuk kishna me lidh me ato presionet Macedonisë, që janë si prioritet qeveris të re, me sa dionë, mirë po edhe ajo mund më konë edhe një shtyllë, si një shtytje e dytë. Mirë, këto është fundi i emisionit tonë, shikues të nderuar, ju falenderojmë shumë që në ndoqët. Do të takohemi sërish në emisionet e radhës, ndërkaq që mësafirit tanë, ju falenderojmë për kontributin e tyre. Natën e mirë dhe ju falenderit.